ky problem është i krijuar artificialisht prej kryetarit aktual, prej këtij kandidatit që mund koalicion bashkë. Tash janë si njëjtë që duken. Këta kanë vendosur një më kalu ka publiko-privatja, me e kanë eliminu kompaninë pastrimi. Pastaj janë prish koalicion për disa gjëra tjera edhe ato korruptive se nuk janë prishur veti këta për çështjet bashkimit kombëtar. Pastaj Oranis Volli ka vendosur njëri ato që është drejtor një reqisa e ka gru një listë Oranis Moedit, edhe i kanë qitë punëtorët e pastrimit që se u kanë pagu trusin as pagat, i kanë qitë në protesta, i kanë ble hamburgera, kur e kanë marrë vendimin për me kalu në publiko-privat kanë qenë bashkë, pastaj i kanë bë përshem të i kryetarit aktual me protesta edhe tu i maltretu punëtorët, atu në kompaninë pastrimi që ndonë Republika Regionale figuroj dikun 800 punëtorë, në fakt aty janë mbi popullu për shkak të zgjedhjeve janë dikun 1200 njerëz. Edhe ne e kemi mendu qësh bëhet kjo punë, e kemi planifikume, unë kam dikun ekipa jame ka bo për 10 ditë hapat që zgjedhjet çështja mbretërinave, mirë për qytetarin e Prishtinës, këtë çështje zgjedhi për një ditë, duke përfshi FSK-n, policinë, qytetarët, vullnetarët edhe kompaninë pastrimi edhe qito private që janë, që të fazën emergjente njerë me këty normalitet situatën, pastaj kompania pastrimi do t'i paguhet trusti edhe pagat edhe borxhet do t'i paguhen, një që të vazhdoj, një pa e ardhmja prapë është ka privati, por njëherë që të situatë e krymë qështu. Pastaj mos harroj edhe 2 fabrikat e riciklimit që kemi ndërtu, edhe ato kemë përfrime në ana planit, afatgjat.